Në jetën tënde të favorizon apo të penalizon të qenurit aktor apo të paturit humorin pjesë tënde? Penalizon. Edhe të qenurit aktor dhe të pasurit humorin pjesën tënde. Të qenurit aktor të penalizon shumë me femrat, të them të vërtetën. Sa do seriozisht i flasësh një femër, thot ti aktor. Ti këtë ja thua kujt do. Jam jam aktor, e di si funksionon aktrimi? Aktrimi nuk është shujtem, nuk je aktor 24 orë. E si puna e doktorit. Doktori je, kur është dikush të mu, nuk je doktor kot. Nuk ulesh ta është një hamburger, edhe kur je veteriner dhe i thua ati, shiko, këtë vicin e keni therur në 11 tetor 1987. Që jo, thjeshta hamburgerin dhe ikën, dhe thjesht veteriner. Nuk të dhim se të vici që po ha. Edhe kur je aktor kur je në sken, nuk mund jesh 24 orë aktor. Që njerëzit, atëre si bje që unë fleksu si aktor. Kur flegjum, serios, ose ku digjum, si mendoj njerëzit se flegjum. Sa emocional është Albano, sepse gjithmonë të shojmë duke bërë humor. Jam shumë emocional. Nga nisja e kësaj bisede dhe deri në këto momente, kam parë që je gjithmonë me humor, shumë pak raste, ndoshta për gjyshin, kishe një farë emocioni që unë mund të perceptoja, po duket sikur gjithmonë je i prirur ndaj humorit dhe ti te kalosh situatat cilat mund të jenë të vështira. Si është në të vërtetë Albano? Nuk i te kaloj situatat e vështira. Zakonisht, të gjitha situatave të vështira që më kanë ndodhur në jetë, ju kam bën gjoksin, i kam përballuar dhe i kam kjo është kaluar. Ti te kalosh. Jo, ti te kalosh. Mund të ndalesh edhe të rëndohesh. Ti te kalosh. Unë jam përballur drejt për drejt me vështirësitë dhe deri tani nuk më kanë poshtur asnjëherë dot. Vështirësitë që më ka sjell jeta. Shqyrë Zotit jam mirë me shëndet dhe i kam mirë gjithë njerëzit që dua dhe kjo është gjë më e rëndësishme për mua. Patjetër. Tani askush nuk është perfekt. Por, po të thosha, për pjesën e të qenit aktor të penalizon shumë e femrat. Nërsa për pjesën e të pasurit humori, pjesën tënde të penalizon me këtë do, sepse kush do në çdo moment caktuar të jetës pret që ti ta bësh për të qeshur. Dhe është mërsisht acaruese. Mund të ndodhe e kundër taj që ndonjëherë të merren situatat edhe me seriozitet. kjo është akoma më keq. Kur je duke folur për diçka krejtësisht serioze dhe fillojnë qeshin të gjithë. Dhe i thot, çka ka për qeshur, më fal. Po jo se s'ka mundësi. Si s'ka mundësi? Unë të uroj shumë suksese, ne të gjithë presim të shojmë se cili do të jetë formati, se si do të jetë i konceptuar prej teje, por edhe stafit që ke pas. Falenderoj shumë që ishe në vizionin e pasdites. Ishte një kënaqësi shumë e madhe. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ne do të shkojmë këto momente në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.